sqaroj këtë. Çfarë pretendimesh do duhet i përmbusheshin banorve në momentin që do të vjeshin përball një projekti të tillë? Pra, si duhet bëj kompensimi, si duhet bëj lëvizja, sa normale është, po bëj disa pyetje që t'ju alo të aseroni, sa normale është që të zhvendosen nga kjo zonë në një zonë tjetër që është ajo e 5 majit e kështu me radhë? Tani, së pari, për para se sa të shkojmë të ky moment, ne duhet të shohim nëse ato pallate janë për të prishur apo jo, pa, si fillim. Sepse Zoti Velia ka theksuar sërish sot që janë për të prishur për shembull. Po ky është mendimi i Zotit Velia, i cili në të gjitha rastet që ka kaluar testin e gjykatës, në gjitha rastet ka ngelur në klas, ky mendimi i Zotit Velia. Sepse në 7 raste të mbyllura, vetëm 7 raste janë mbyllur deri tani, në të 7 raste gjykata ka rrëzuar vendimet e bashkisë. Si të parregullta dhe është e përsëritur e njëjta mënyrë të vepruar në të gjitha rastet e tjera. Dhe nuk ka dyshime që dhe në rastin në fjalë është e njëjta situatë. Ne kemi të bëjmë një situatë kur ligji parashikon që të prishen ato godina të cilat janë të shkatruara tërësisht, pra nuk mbajnë dot në këmbë, ose ato godina që kosto e riparimit tyre te kalon mbi 70% të kostos sikur ta ndërtosh ndërtesën nga e para. Pra domethënë për arsye të lëvizjes ekonomike. Në gjitha rastet kur kemi parë këto ekspertiza si janë bërë, kur ka shkuar ekspertë i gjykatës për të vlerësuar, ka konstatuar që nuk është ashtu siç ka pretenduar bashkia, pallate të tilla kanë dëmtime të lehta, kanë në shkallë dëmtimi DS2, maksimumi DS3, që janë disa shkallë vlerësimi këto, pa, dhe jo DS4 apo DS5, siç është rasti këtu që duhet të pritem nga... totalisht, po. Po. Dhe gjithashtu, edhe preventivat që kanë ndërtuar ekspertët e bashkisë për të justifikuar prishjen e godinave janë tepër të fryra me lloj-lloj shpenzimesh të panevojshme, si kosto gjelbrimi, kosto për ashensor, aty ku pallatet kanë fare ashensor, kosto gjatë me prishjes të uvaja jashtë, ku pallatet janë pas uvaja disa për tyre, kosto për të bërë ventilim, ngrofje, ftofje, mbrojtje nga zjarri, e gjëra të çuditshme, që si e si ta bëjmë pallatin sa më të kushtueshëm për riparimin, dhe pastaj të justifikojmë prishjen, sepse koston e ridërtimit nga e para e marrin me vlerën 32.000 lekë metri katror, që është një vlerësimi kohe të tjetër, që nuk vlen më sot e kësaj ditë, se nuk ka si pallat që ndërtohet më me 32.000 lekë metri katror, dhe aq më tepër, nuk është vetëm ajo kosto për ridërtimin. Po, domethënë kosto e ridërtimit i ulin në mënyrë fiktive, kostot e riparimit i ngrënë në mënyrë fiktive dhe arrin atë që quhet 70%.